me oficerët e policisë greke, thuaj që vetëm po presim konfirmim nga ana ministrisë e jashtme për asgjë nuk do ndodh. Ndërkohë, gjatë kësaj kohe pasaportat tona i mbajtën policia greke dhe thanë që duhet të vendoseni në një pjesë pjesë të doganës greke dhe duhet të qëndroni deri në momentin që të marrin autorizimin nga shteti i tyre, por ndërkohë ne ishim pa pasaporta, nuk mund të ktheheshim pa marr pasaportat e tyre. Ndërkohë që për shkak të komunikimeve dhe mundësisë për të komunikuar dhe ministrinë e jashtme, duhet të themi që na e mundsoi këtë oficeri i shqiptar i cili kishte mbërritur tek pala greke dhe oficeri grek, ne komunikua me, duhet të themi pas 2 orësh që po qëndronin në pritje me ministrinë e jashtme, pak me oficerët lidhës dhe na u bëmë qartë se kemi një notë verbale nga pala shqiptare, por duhet të presim derisa të konfirmohet për çështë minutash, po gjithashtu çështë minutave u bë dhe 60 minuta të tjera derisa shkoi 3 orë. Përpara se duhet themi që të shkonim në momentin përfundimtar që na jepej pasaportat të dy ekipeve të mediave, na u bë një propozim tjetër 10 minuta më parë kur na u tha që ju së bashku me automjetin tuaj, gazetari, operatori dhe shoferi mund të largohet, ndërkohë kamera duhet të qëndrojë në pikën doganore të kapshticës tek pala greke. Një propozim të tillë që ne nuk e pranuam, ndërkohë më pas 10 minuta më pas erdhi dhe autorizimi. Ajo se çfarë kam parë ditën e sot me të paktën gjatë qëndrimit që ishim aty në këto 3 orë, ne arritëm të filmonim, arritëm të kryenim dhe raportime live, por një moment drejt fundit oficerët dhe dogana greke u acarua edhe me ne për shkak se nuk duhet të filmonin, pavarësisht se në atë pjesë nuk kishte ndonjë tabe që nuk lejoj telefoni apo raportimet, por edhe për shkak se pjesa e drejtë e tyre ishte që nuk donin të dilin në media dhe për këtë arsye minutat e fundit ishte pamundur të raportonin, por të paktën morën pasaportë dhe na u lejua të kalonim. Duhet të thënë që kjo ishte gjithë situata përse e përket e papritur, pasi siç e kemi raportuar gjatë gjithë ditës së sotme, ne kemi hyrë në shtetin grek edhe me kamera, me gazetar, me operator dhe nuk ka patur kur një shqetësim që një media private duhet të kërkoj autorizim nga palët shqiptare kur ajo është e vetë që vendosë përse përket së bashku duke pasur të gjitha dokumenta që nevojitën për të kaluar në kufi për të ndjekur një aktivitet qofti kryeministit shqiptar si që është në rastin konkret apo edhe për të ndjekur një aktivitet të kryeministit grek apo për të ardhur për të bërë një reportaj përse përket turizmit, janë të gjitha këtë që nuk kanë kërkuar asnjëherë deri më sot një dokument zyrtar apo një autorizim si nga pala shqiptare apo nga pala greke. Të paktën pyetjet që ja kanë drejtuar ministrisë së jashtme, oficeri i lidhës paktën i ministrisë së jashtme se pse nevojitet një dokument i tillë, një autorizim i tillë, nuk kishte një përgjigje, por fakti tregoi që ministria e jashtme ishte në dieni gjithkohës edhe me dokumentin, notën verbale që kishte dërguar autoritetet homologe shqiptare, por duhet të themi që 3 orë u nevojitën që të mendoj dhe të vendoste ministria jashtme për të kaluar dy ekipe të medjave shqiptare për të hyrë në tokën greke. Fiorella, po pas largimit nga dogana, ju ndoqi makinat e policisë greke? Patë probleme tilla apo ju lanë krejtë lirë? Jo, nuk... Atëherë për ta shëruar nuk kishte një gjë të tillë dhe gjatë kohës që ne kemi qëndruar në doganën greke, nuk ka patur formë presioni përveç acarimit të minutave të fundit, nuk ka patur presion apo intimidim nga ana e oficerëve të policisë greke në asnjë lloj mënyre, të paktën ndaj gazetarëve dhe operatorëve të cilët qëndruan për 3 orë për para tyre, për pos minutave të fundit, si që thash, që kishe një acarim të tyre, sepse ne po filmon, nëse në gjarja ndoshta mori një vëmëndje më të madhe, si sa to e pristin, apo e gjithë situata e kryuar në ato momente, gjithë atyre momente, do themi prej 3 orësh, por ka patur shqetësim si më shumë edhe minutave të fundit përveç se policisë greke kishte shqetësim edhe të qytetarëve shqiptar, të cilët sa duket oficerët e policisë u vonuan për të marrë dokumentat, pasaportat dhe ata u drejtuan drejt nesh sikur ishim ne fajtorë që kishim bllokuar, që sikur kishim bllokuar gjithë ecurinë për të kaluar, që ato të kalonin dhe të vazhdonin rrugën e tyre për të hyrë në doganën greke. Fiorella, me gjithë komunikimet që ke patur me autoritetet, me zyrtarë të ndryshëm, me styre dhe zotit Beleri që ke raportuar pak më herët, çfarë përgjigjesh ke marrë?
Duhet të mi përsa e përket komunikimin me zotin Beleri, unë i kam dërguar një mesaj dhe për shkak të komunikimin që kam patur kohët ditët e fundit me të, për shkak se kemi realizuar dhe një intervjisë bashku, i deklarova që në momentin që ju, si që pretendua të sulmuat nga një protestus në Tiran, e gjithë situata mori vëmëndje të madhe, edhe të pak të në këtë mesaj i kam drejtuar, mori një vëmëndje të madhe duke thënë që është një gjë orkestruar, ndërkohë ne si media private, si le të vim për të bërë punën tonë, shteti grek nuk lënë lejo që të futemi brenda, që të kalojmë kufirin. Dhe në atë moment zoti Beleri më është përgjigjur më një herë, duhet të themi, dhe përgjigja e tij ka qenë po pse, dhe përgjigja ime ka qenë që i duhet një konfirmim nga Ministria e Jashtme, një gjë që s'ka ndodhur asnjëherë. Ndërkohë pas disa minutash zoti Beleri me kapitull sërish keni kaluar dhe unë jam përgjigjur që nuk kishim kaluar dhe nuk kemi patur më komunikim, pasi nuk i kërkova ndihmë zotit Beleri, por për shkak që situata me dy ekipet e mediave shqiptare në doganën greke ndodhi vetëm pak ditë pasi zoti Beleri si eurodeputet erdhi në Tiranë, kishte një situatë dhe u krijua një lloj situate si në mediat greke ashtu dhe shqiptare për shkak se u prit me protesta edhe pse prezantonte shtetin grek është i zgjedhur i grek në Parlamentin Evropian. Okay. Fiorella, po si gazetare vet, pse mendon se ka ardhur ky incident? Duhet themi, asu si se ka pak më herët, ky incident